Zonja dhe zotrin, mirë mbrëma, po ndiqni edicionin qendror informativ këtu në ekranin e kanalit 7. Për më tepër do të ndiqni. Dy zyrtarët e lartë të policisë mund të kishin parandaluar vrasjen e Pirin Xhuvanit në Elbasan. Gënyen prokurorët dhe penguan hetimet. Berisha u bën thirrje forcave opozitare të bashkohen protestës së 7 korrikut, të gjithë në shesh për rritjen e çmimeve dhe krizën ekonomike. Organizata e Kombeve të Bashkuara e rendit Shqipërinë në 7 vendet kryesore të prodhimit të kanabisit në botë. Në teren policia zbulon parcelat me dron. Kryeministri Rama premton një skem të re financimi për fermerët dhe kritikon ata që hedhin prodhimet e stinës. Kërkoni modelin e suksesit. Sot mbrëmja e finales së madhe të Gjeniu të vogël në ekranin e Vision Plus. Rrugëtimi muzikor i talenteve do të mbyllet me kurorëzimin e fituesit. Dy prej zyrtarëve më të lartë të policisë së Elbasanit mund të kishin parandaluar vrasjen e Pirin Xhuvanit vetëm 4 ditë përpara zgjedhjeve parlamentare. Ata jo vetëm që neglizhuan zgjidhjen e konfliktit mes militantëve, por edhe gënyen në bashkëpunim duke penguar hetimet. Vrasja e aktivistit politik Pirin Xhuvani, 4 ditë përpara zgjedhjeve të 25 prillit, mund të ishte parandaluar nga dy zyrtarët e policisë së Elbasanit, Albert Nushi dhe Nikolaq Papa. Hetimet e prokurorisë zbuluan se ata ishin të parët në vendin e ngjarjes, përpara se të ndodhte krimi. Dy shënën drejtorët ishin lajmëruar nga militantë të opozitës, të cilët u kishin thënë se kishin ndaluar një person i cili dyshoi se po merrej me blerjen e votave. Mungesa e reagimit në kohë të dy zyrtarëve të lartë bëri që në mbështetje të personit të bllokuar në makinë të vinin disa persona të tjerë, mes tyre edhe Pirin Xhuvani. Nxjerrja e armëve jo vetëm që nuk e angazhoi policinë, por përkundrazi, dëshmitarët pohuan se dy oficerët u larguan me vrap. Hetimet që nisën më pas u penguan pikërisht për shkak të dëshmisë rreme që dhan Albert Nushi dhe Nikolaq Papa. Në bashkëpunim me njëri tjetrin si dhe me disa policë të thjeshtë, ata nuk treguan rolin e tyre të plot në krim. Përpasoi një ditë më parë ata u vënë në arrest shtëpie, të akuzuar për shpërdorim të detyrës dhe deklarim të rrem. Një vit më parë Pirin Xhuvani u qellua për vdekje nga ish-punonjësi i forcave speciale Arbër Paplekaj, i cili shoqëronte drejtuesin politik të Partisë Demokratike në Elbasan, Gazmend Bardhin. Paplekaj e pranoi krimin dhe u vet dorzua në polici, por në gjykat, ai tha se kishte qelluar për vetmbrojtje, pasi ishte sulmuar me armë nga persona që sipas tij i rrezikuan jetën atij dhe të tjerëve. Pas shoqërimit të dy zëvendës drejtorëve dhe 6 policëve të Elbasanit për vrasjen e regjistruar gjatë zgjedhjeve, ka patur reagime nga Partia Demokratike. Flamur Noka është shprehur se i pari duhet të vendoset përpara drejtësisë Tavlan Balla, ndërsa Oriola Pampuri deklaroi se autoritetet po vijojnë të neglizhojnë ende faktin se në këtë qark ka patur një numër relativisht të lartë krimesh zgjedhore. Sekretari përgjithshëm i Partisë Demokratike Flamur Noka deklaroi se arrestimet e realizuara dje në radhë të policisë së Elbasanit nuk synojnë vendosjen e drejtësisë, por manipulimin e ngjarjes tragjike të 21 prillit të një viti më parë ku mbeti vrarë Pirin Xhuvani. Sipas Nokës, arrestimi 2 zëvendës drejtorëve, pezullimi 6 policëve, ndodhi vetëm pas rrëfimit të Nureddin Dumanit. Nezmedin Duman, një vrasës me pagesë, u kthye në policë, në prokuror, u kthye edhe në spakun e Republikës, sepse kur Republika kthehet në kriminale, janë kriminalet që e rrëzojnë atë për mbi kalbin e saj. Po të kishim Republikë të ligjit dhe brazis para ti, në prokurori do t'ishte thirrur për gjeqit kryesor për ngjarjen duke filluar me Tavlan Balla. Ndërkohë nga kryesia e kuvendit, Oriola Pampuri, në emër të deputetëve që mbështesin Akileida Libeajn, ka deklaruar se arrestimet në radhët e policisë tregojnë se shteti u vu në funksion të vjedhjes së votave për Partinë Socialiste. Nëse do të hetohet seriozisht, si që tregon të paktën deri më tani rasti Elbasanit, do të dalë qartë se përfaqësuesit e Partisë Socialiste kanë qenë të angazhuar në blerjen e votës dhe intimidimin e votuesve. E gjitha kjo me ndihmën e policisë apo nën hundën e saj. Një vit më parë, vetëm 4 ditë para zgjedhjeve parlamentare, gjatë një përplasje me armë mes mbështetësve të dy forcave politike, PD e PS, mbeti vrarë mjeku Pirin Xhuvani, e 4 të tjerë u plagosën.
Pas ngjarjes në polici u vet dorzua si autori krimit, Arber Papleka, i cili aso kohë ishte shoqëruesi i drejtuesit politik të Partisë Demokratike në Elbasan, Gazmend Bardhi. Çmimi i naftës këtë të marrë do të pësoj një ulje të lehtë. Bordi i monitorimit vendosi që nga sot pasdite, 1 litër nafte të shitet me 255 lek ose 3 lek më pak. E kundërta ka ndodhur me benzinën. Bordi ka vendosur të rrisë çmimin në 242 lek për litër, nga 239 që ishte më parë. Ndërsa çmimi i gazit të lëngshëm nuk ka ndryshuar dhe do vijoj të shitet me 83 lek për litër. Çdo operator ekonomik mund të shesë më pak se çmimet e përcaktuara nga bordi, por jo më shtrejt. Ish-krye ministri Sali Berisha ka mbledhur kryesinë e Partisë Demokratike për të diskutuar mbi protestën e 7 korrikut, ndërsa u shpreh se kjo formë rezistence është domosdoshme përballë një regjimi që sipas tij po upi gjakun shqiptarëve me bordet komuniste të çmimeve. Berisha ftoi shoqërinë civile dhe partitë tjera që të jenë prezente, teksa për analistët tubimi përbën sprovën e parë për ish-krye ministrin. Kryetari i Partisë Demokratike Sali Berisha ka ftuar të gjithë qytetarët i bashkohen protestës në 7 korrik për të reaguar së bashku kundër rritjes së çmimit të naftës, rritjes së çmimit të ushqimeve e kundër bordeve të transparencës. Gjatë mbledhjes së kryesisë, Berisha theksoi se në qendër të protestës do të jetë situata ekonomike. Mund të them shqiptarëve se bordet për llogaritë të qeverisë dhe të oligarkëve janë shndruar në një mekanizm gjakpirës të cilë rrisin çmimet jashtë çdo lloj logjike tregu. Sipas Berishës, çmimet e ushqimeve sot në Shqipëri janë 107% më të shtrenjta se në BE, ndërkohë që nafta ka të njëjtin çmim si në Zvicër. E nga ana tjetër, lideri i opozitës solli në vëmendje se në këtë situatë të ardhurat e shtetit janë rritur. Vetëm nga TVSH-ja e çmimeve të rritura, qeveria ka përfituar 340 milion euro. Dhe jo që nuk jau ka kthyer qytetarëve për lehtësi të themi gjysmën e tyre, por përkundrazi, qeveria ka ulur me 2% ndihmën ekonomike për familjet të nevojshme. Berisha theksoi se protesta nuk i përket vetëm Partisë Demokratike, por edhe shoqërisë civile e partive të tjera në opozitë. Kam shumë besim se partitë politike opozitare, parlamentare, jo parlamentare, do t'i bashkohen protestës dhe do zhvillohen të gjitha traktativat me to. Mbrëmjen e 7 korriku, Sali Berisha ka provën e parë si kryetari i Partisë Demokratike se sa qytetarë do të arrijë të bindë në betejën kundër qeverisë Rama. Pas lajmit se Shqipëria renditet e 7-ta në botë për sa i përket kultivimit të kanabisit, ekspertët shprehet se në analizë nuk po diskutohet sa duhet për paratë që rrjedhin nga ky aktivitet. Sipas tyre, injektimi i shumave të tilla në ekonomi mund të krijojë një flusk me pasoja të rënda për të gjithë vendin. Prodhimi dhe shpërndarja kanabisit mbetet në nivele shqetësuese në Shqipëri. Sipas raportit të Organizatës së Kombeve të Bashkuara, referuar periudhës nga viti 2016 deri në vitin 2020, Shqipëria renditet e 7-ta mes 154 shteteve, por eksperti Ervin Karamuço është skeptik për vërtetësinë e shifrave të këtij raporti. Raporti është i zbutur. Raporti është në terma të moderuar. Në terma të cilat ajo i shikon të lidhura dhe me shumë flukse të tjera, të cilat kanë ardhur duke përmirësuar për shkak se policia e shtetit vetëm vitin e kaluar tha që ne jemi kampion të Adriatikut, sepse nuk po çojmë më ashash në Itali. Ne po e çojmë në Turqi, ku, ashtu siç përmendur edhe në raportin e fundit të shishit, ajo po shkëmbehet me heroinë. A ka rënë? Jo, thjesht është vendosur kultivimi i ndonjë narkotike të ashash. Ka qenë fillimisht në jug, në fushore, kryesisht në malore, sepse i ruhen dhe i druhen shumë mbikëqyrës ajrore. Një tjetër shqetësim, sipas Karamuços, është përfitimi që kanë grupet kriminale nga trafiku i drogës. Për vlerën nuk është thënë asgjë deri më së. Ndërkohë që ne kemi një burim nga ana e drejtorisë antimafia në Itali, i cili po thotë 90% e vlerës së mallit që vjen nga Amerika Latine nuk kthehet më mbrapsht në Amerikë Latine. Pra ajo që përfitohet rinë në Evropë. Nëse kemi një përfshirje shumë të madhe të organizatave kriminale shqiptare në këtë lloj trafiku, mendoni çfarë përfitimi ka?
Po ne nuk kemi rankuar për përfitime asnjëherë. Miliona euro të përfituara nga trafiku i drogës mund të sjellin pasoja në ekonomi dhe në shoqëri. Është një rrezik shumë i madh, sepse unë nuk e shikoj tek veprimtaria në vetë, por e shikoj tek përfitimi. Nëse pasnesë ky do jetë një flut shumë i madh që fillimisht do na kriminalizojë ekonominë dhe më pas gjithë shoqërinë. Sipas raportit të OKB-s, trafikimi më i madh bëhet nga Maroku në Spanjë dhe nga Afganistani drejt vendeve të tjera të Azisë Perëndimore, ndërsa Spanja mbetet si porta kryesore për shpërndarjen e drogës në pjesën tjetër të Europës. Ndërkohë, policia ka shtuar kontrollet anti-kanabis duke përdorur edhe pajisje teknologjike. Në disa zona të vendit, dronet inteligjent kanë identifikuar disa parcela, ndërsa ka patur edhe të shoqëruar. Autoritetet bën me dije se kontrollet e tilla do të vijojnë për të luftuar këtë fenomen. Një aksion antidrogu finalizua nga policia e Lezhës. Operacioni koduar Next u përqëndrua në zonën e njësisë administrative Baldre dhe atë të Kallmetit, pas informacioneve të siguruara në rrugë operative se disa persona kishin kultivuar bimët narkotike. Gjatë kontrolleve me dron, por edhe nga toka, policia zbuloi në një magazin në fshatin Goca i Fidan kanabisi të kultivuar në kubik, bimë të tjera narkotike në proces tharjeje, si dhe boçe kanabisi. Po ashtu u zbulua në një sipërfaqe toke buz lumit Drin në Kallmet, një parcel me kanabis sativa. Droga, si pas policis, ishte kultivuar nga 32-vjeçari Erbard Gjeloshi, i cili u arestua, nërsa u shpal në kërkim bashkëpuntori i ti, 32-vjeçari Erion Mirukaj. Në pranga përfundoi për moskallëzim krimi edhe 24-vjeçari Marcelo Cali, si dhe u procedua penalisht kryeplaku i fshatit Gocaj, 55-vjeçari Gjon Nikola. Edhe në Himar, policia arrestoi dy persona, pasi në afërsit e fshatit Vuno kishin kultivuar lëndë narkotike. Parcela u zbulua gjatë kontrolleve anti-kanabis që po kryen policia në të gjithë territorin e vendit. Pas protestave të një pjesë të fermerëve, të cilët shprehen se e kanë hedhur prodhimin në kanal për shkak të mungesës së tregjeve, kryeministri Edi Rama është shprehur se faji për mos shitjen u takon atyre. Ai tha gjithashtu se në të njëjtën kohë ka shembuj konkret se si shumë fermerë arrin t'ia dalin pavarësisht kushteve të vështira. Për ata fermerë që nuk arrin të shesin gjithë produktin e tyre, por e hedhin atë, kryeministri Edi Rama beson se problemi nuk qëndron te mbështetja, që u jep qeveria, por te modelet e financimit që fermerët të ndjekin. Dalin në televizor pamjet e disa fermerëve që fatkesisht hedhin qershit e tyre se nuk i shesin dot. Dhe bërtasin për subvencione, dhe bërtasin për qeverin që nuk i ndihmon. Dhe kjo do të ishte shqetësuese, në rast se kështu do të ndodhte me qershit e gjithë Shqipërisë. Por në fakt, në po të njëjtin territor, ka të tjerë që pikërisht me qershin dhe pikërisht në këtë kohë, me këto vështirësi, bëjnë sukses. Ata fermerë duhet të marrin mundimin dhe të shkojnë tek ata të tjerët dhe t'ju thonë, ore, si e bëni ju këtë? Pas shifrave të instancës në vitin 2021, numri i gjetheve regjistroi një rënje me 7.5%. Në krahasim me 2020-ën, Edi Rama e kundërshtoi këtë të dhënë me argumentin sipasi që nevojat e tregut për qumësh përmbushen në mbi 90% nga prodhimi vendas. Keni dëgjuar dhe kemi parë shumë qumshi falimentuan, iku, mbaruan, ikën lopët, vdiqën vend. Shqipëria sot prodhon 97% të qumshit që konsumon. Tani më thoni ku ikën? Nëse e shikojmë realitetin me shifrat e konsumit, atëherë ne na dalin pyetjet tjera, si bëhen statistikat këne, si janë regjistruar ato miliona lop që pastaj u zhdukën dhe kanë hikur, kanë ngordhur. Kryeministri Edi Rama lajmëroi edhe një formë të refinancimi për fermerët. Nëse këtu mbi 50.000 fermerë duan naftë, po fal sa traktorë, sa mekanizatorë ka ky vend, se nuk del llogaria. Kjo shkallë fiktiviteti do të adresohet pikërisht përmes teknologjisë dhe përmes formalizimit nga janë regjistrin digital fermës dhe vënien në përdorim të dronëve e satelitëve që do të vinë brenda aktiviteti, shpresoj, dhe me faturat. Pra naftën do ta marrësh, po do sjellësh faturat tani. Pra ke prodhuar dhe ke shitur. Në takimin me fermerët, Edi Rama përsëriti premtimin e mandatit të tretë për 1 miliard euro eksporte në bujqësi dhe peshkim. Ju mungon vullneti.
Partia Demokratike ka denoncuar sot abuzimet që po bëhen si pasaj në ndërtimin e rrugës Kardhiq-Delvin. Antari i kryesisë së Obozdo ka shpjeguar se kostot e ndërtimit të këtij segmenti janë rritur shumë, duke shkuar deri në 20 milion euro për afro 6 kilometra rrugë. Viti 2012, në 7 muaj ndërtohet loti par i rrugës Kardhiq-Delvin, 5.6 milion euro për 7 kilometra. Punë e qeverisë Berisha të Partisë Demokratike. Shtator 2018, loti 4 i tenderohet firmës Gjoka Konstruksion, 20 milion euro për 6.1 kilometra. Loti 5 i tenderohet firmës Alpstar, 14 milion euro për 3.3 kilometra. Partia Demokratike kërkon së pari të theksoj standardin e saj në kohën kur qeverisë të vendin. 1 kilometër rrugë ndërtohi me 950.000 euro. Qeveria Rama i ka rilindur rrugët duke i katërfishuar kostot e tyre. Së dyti, tenderimet e trefishta për të njëjtin segment rrugor, duke akorduar fonde shtesë krejtësisht të pambështetura dhe abuzive. Së treti, shfaqjen e të njëjtëve emra përfituesish, Kunzin, Gjoka dhe Alpstar, oligarkët e preferuar të Rama 1, 2 dhe 3 në bashki dhe Rama 1, 2 dhe 3 në qeveri. Prokuroria e Tiranës kërkoi burg për jetë për përparim ademin, autor i vrasjes së dy motrave me të cilat kishte marrëdhënie intime. Edhe pse kishte kërkuar disa herë lirimin me pretendimin se kishte probleme të shëndetit mendor, ekspertiza vërtetoi të kundërtën. Ademi ekzekutoi brenda banesës motrat Xhaneta Metani dhe Kristina Bardhi më 31 dhjetor të 2020-s. Shkaku bë kërkesa e grave për të ndërprerë marrëdhënien. Gjatë hetimit të ngjarjes familjarët e viktimave e akuzuan përparim ademin edhe për shitjen e fëmijëve në Greqi. Ministrja e Shëndetësisë Olta Manastirliu ka bërë me dije se edhe raportet mjekësore tashmë do të merren online. Ajo nënvizoi se një kopje e këtij dokumenti shkon elektronikisht edhe pundhënësit, duke shmangur në këtë mënyrë nevojën që pacientit të paraqitet fizikisht në spital dhe në vendin e punës. Tashmë nuk është e nevojshme që raportet mjekësore të merren tek mjeku i familjes. Të gjithë qytetarët këtë shërbim do ta përfitojnë online përmes portalit i Albania. Risit digitale janë prezentuar nga Ministria Shëndetësisë Olta Manastirliu nga Qendra Shëndetësore në Kamëz. Ky sistem i ri, që është pikërisht sistemi i raportit mjekësor elektronik dhe i dëshmive të aftësisë për punë, do të sjellë me të vërtetë një revolucion brenda gjithë sistemit shërbimeve. Dhe është një akses që përfshin rreth 1600 mjek të familjes në gjithë Shqipërinë, do të ketë mundësi që ta përfitojë këtë raport mjekësor online, pra nëpërmjet platformës eAlbania. Dhe në të njëjtën kohë përpost që ky raport mjekësor merret në mënyrë elektronike në platformën eAlbania, i shkon edhe pundhënësit. Pjesë e digitalizimit janë edhe raportet e tjera të nevojshme për gratë shtatzona, procedurë që shmang burokracitë. Të gjitha raportet afatgjata apo ato të lejeve të barlindjes do të jepen elektronikisht, pra nuk do të jetë më nevojshme për të vajtur vetë qytetari, gruaja që është sapo lindur, të shkojë dhe të në institutin e sigurimit shoqëror apo në degët e tij dhe të dorëzoj dorazi, sepse ky raport shkon elektronikisht. Sipas statistikave për 3 muajt e fundit, në të gjithë vendin janë më shumë se 70.000 raporte mjekësore dhe dokumente të aftësive për punë të lëshuara online. Komisioni i Pavarur i Kualifikimit ka shkarkuar nga detyra gjyqtarin e Tiranës Altin Abdiu. Ky i fundit është djali i Fehmi Abdiut, i shkruetarit të gjykatës kushtetuese. Abdiu nuk arriti të justifikojë pasurinë e tij. Gjyqtari këmbgulis se pasuritë e paluajtshme janë krijuar nga prindrit e tij. Por kjo nuk e bindi trupin gjykuese, tashmë çështja kalon në kolegjin e posaçëm të apelimit. Ndërkohë, po sot shkalla e dytë e vettingut shkarkoi nga detyra kreun e gjykatës administrative të Vlorës Astrit Shema, i cili po ashtu gjetë shkelje në kriterin e pasurisë. Talentet e gjeniu të vogël do të mbyllin sot rrugëtimin disa mujor. Finalja e madhe rezervon emocione pa fund që do të kulmoj me kurorëzimin e edicionit të 8 të spektaklit muzikor. Kjo e martë sill në ekranin e Vision Plus finalen e madhe të spektaklit të talenteve, gjeniu i vogël. Një mbrëmje
magjike ku jo vetëm do të zgjidhet zëri më i mirë, por edhe do të interpretohen këngët më të bukura të rrugëtimit të fëmijëve. Puntata e 16 sjell gjithashtu plot surpriza, lodh dhe emocione. Do të interpretoj I Surrender dhe ndjem shumë emocionuar, por jam shumë e lumtur që arrita deri këtu dhe sido që të shkoj gara nuk e kam problem. Jam shumë e gëzuar që kam arritur deri këtu. Jam edhe të ke emocionuar, për s'ka gjë. Dhe do jem në sfidë me Njërsën dhe do këndoj No Time to Die. Sonte është një natë që ne do kënaqemi dhe nuk kam emocione. Do jetë një natë që është e magjishme. Sigurisht që kam emocione, por shpresoj që këto emocionet më eliminohen në skenë dhe unë do të këndoj tre këngë, si që çdo konkurent do të bëj. Kjo eksperiencë ka qenë veçantë për të gjithë konkurentët, e sidomos për 12 finalistët e natës së sotme. Ka qenë një eksperiencë e paharrueshme për mua, si dhe ka qenë edhe një shkollë, ku kam mësuar shumë gjëra për ti dhe kam bërë shumë shoqëri. Ka qenë një eksperiencë që ka për të ngelur gjithmonë në zemrën tim dhe në shpirtin tim dhe nuk kam për të haruar shumë. Kemi zënë shumë shoqëri bashkë me konkurentët dhe nga ta finale duke sikur do ngandaj pak. Mund ta përshkruaj me tre fjalë: emocion, lumturi dhe do të më marrë malli shumë, sepse është diçka që nuk mund të përsëritet dy herë. Për të mos humbur këtë finale dhe për të zbuluar gjeniun e vogël të edicionit të 8, zërat e së ardhmes ju lën takim në orën 21, vetëm në ekranin e Vision Plus. Zonja dhe zotrinë, do që të edicionin qendror informativ, unë ju falenderoj për vëmendjen. Bashkë natën e mirë.